nevoie am vechin prin nici asta. Dă-mi ștro. Prepara chiar de un tânt. Tăcaluar ne tii. Bie si hero, për lirin dhe lumëtorin e popullit të. Pritjen e kaltërta të Adriatikut, popullë shqiptar pret me angst pritjen e mysafirit të lartë italian. Jerarku fashist eci në vëndin e vetë me një hap të sigur të tokën e qëtësuar shqiptare. Dit e paharuar sot për Shqipëri. O marshojnë e një parekalim madhështor në avitjet e qelik të atë ushtërisë, që kori lavdi në fushet Abisinis dhe Libis. Ja dhe Berselerët, i lukëti, ujqërit e duqës, ata nuk ecit, ata nuk prabojnë, ata flutrojnë në bulevardës e në male, ata nuk din këtër kur prapa, ata sërmojnë vetëm për para dhe triumfojnë në qdo betej. Tre partet të kekurta, ushtri e pafyshme, il duqë a sempre reciore, vedre a vertire kombatere. Signori, unë konsideroj duar trokitje tuaja si shenjë admirimi për ushtrinë gjërëzose italiane dhe si shenjë dashurie për duqen. Zotërin, misafiri unë i lartë, sot niset për frontin rus. Ne jemi të sigurt, ekselencë, se ju, gjitha krahinët e qliruara të Rusis, do të vendosni po këta rregulla që la këtu. Përdorim tuaj të hekurt, e viva! E viva! E viva! E viva! E viva! Unë konsideroj përshëndetjet tuaja si shenjë dashurie për duqen. Për Shqipërinë e lirë! Për Shqipërinë!
mine, lirë. Kush je? Unë jam shqiptar. Do më ndjekin. Shkoj. Se nërpreta hengë, apër nuk ju pëlqen kjo valë e bukur. Vini sazeve! Zini tjërë. Komandant, faleminderit që na urdhërut në këtë fest familjare. Ndasëm njerëzit e zbrazin nga gëzimi, por më parë duhet të marr leja nga Mekla. Ne do kërkojmë një kriminal. Na falni, zotëri, po, këtu nuk ka asnjë rit huaj përveç dasmorëve. Ah, mos vall, juve këta dy të rinj, ishuni kriminal. Komandant, pim për shnetin e qikë. Pije, pije. Vatë në vijët, por ka qiore. Angramo! Shtiroj fytin. Ku jam kështu? Mos e tre.
Shqipëria, shqiptarit e Zotit dhe e mikut. Faleminderit, Gjaqo. Mua më qujnë Demir, jam nga fshatin. Erdha këtu në dasën t'mi. Po ty si qujnë, Mujnë? Arben. Ti je komunist. Po, jeni të rinë majhjate. Se, mos ka shqiptar për kamoni? Nëryshëm janë shqiptarët, mundialt, nëryshëm janë. Gja, Demir, plagën se kam aqë të rëndë, do t'ikë. Se po mundet, këtu s'ka hafi. Jo, do t'ikë, presin shopët. Si dush, atëherë po të përcija vimë. Janë të duat. Si të quaj? Zama. Baj, lecoj shpërndaj. Me do qenë për sëri. Good luck to you, sir. Thank you, Captain. Aranci di oro, tra i giardini d'oro, tanti che si specchiano sul mondo. Che serenità, che felicità, tutta la Sicilia fa incantare. Siciliana bruna, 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 bruna come me, non ce n'è nessuna. Non ce n'è nessuna, credi a me. Negli occhi ardenti tutto il sole della Costa d'Or son così sementi, sono come il fuoco nel mio cuore. Siciliana tu, solamente tu hai lontano un'anima sincera. C'è chi vengo giù, ma non batte più, rampi puro il cuore al forestiere. More comunista vu lumt, a ta pu luftojn, pushen i ripin, kafe bajm lodje dhe... Komunistat janë kalamaj gjavitaka. E kalamaj që zakonisht ngutën e bëjnë punë të papeshuara. Muhameti ka thënë kështu. Mos u nxito dhe ke për t'i arritur më parë qëllimin. E kur do t'i arrijmë qëllimin? Unë shoh fshatarët e mi. Ju siguroj se ata janë gjithë me komunistët. Shikoni se me sa lakmijeve shtrojnë tokën time e depsizat.
Unë kam besim në popullin shqiptar. Ai do të vi me ne, me balin kombëtar. Signori, në qytet Koprifogo, kafeneja mbyllet. Ciao, Lucia. E shikon, nga shkaku i komunisteve në ullin gjerat tila. Natën e mirë. Avukate Shrefi. Zoti avukate Shrefi? Po. Qurdron? Më duhet për jush një certifikat që më nevojitet për gjyqë. A, më falni po, nuk mereme me qështë juridike. Një minutë. Unë e di që ju mere një kote fundit vetë me politikë, do t'je shre. Mos u shqetsoni, do t'je shre. Dhe nga generali Wilson. Hyni. Lufta po hynë, do t'je shre, në një fazë përfundimtare. Aleatët dhe komandët tyre nuk mund t'i këndrojnë një indiferent kundrejt fatit Shqipërisë. Prandaj ne kërkojmë prej ju, zoti Eshref, që të kemi një qeveri miqësore ndaj nesh. Organizata jonë balli kombëtar, zoti Perkins, ka qeta tërmatosura. Po tani për tani neve nuk bëjmë aksione. Kjo është mëse e drejtë. Ne jemi dakord me platformën tuaj të moderuar, veç se shumica e shqiptarve si që dini, është me komunistët, zoti Eshref. Dhe kjo ne as pak nuk në pëlqen. Me tjera fjale, qëfar bëjnë me qytetë komunistët? Ecce fascismi! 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 La fornitura se sta me pri Mirë dita. Buti, a i ndihem në mirë vete? E si mund që ndroj së murë njëri unë këtë kohë. Shiko si është ndezur zjarri. Për shpejti, kjo flak dhe shpartejnë gjithë Shqiprinë. Arden, ka kohë që kam dashur të të pjesë? Usë më thuj nërsesh sekretë. Qëfar duan komunistët? Par sekretin më këtë su. Ne për të flasim hapur dhe më zëtë lartë. Komunistët duan që njerëzit të kjentë lirë dhe të barabartë. Që të mos këtë mbretër dhe bejlerë. Që njerëzit të tojnë të lumë për në Shqipëri. Në Shqipëri dhe ku do në botë. Ashtu? Këtë dëshëroni ju? Ashtu dua dhe unë? Shiko dhe mësa rëkur. Ta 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 ta
mrinë kapase, nuk të lëpashtinë, dora ma në mane, nuk të lëpashtinë. Ja lau djekësha, omoj me voj gazi, ja lau djekësha, omoj me voj gazi. Shu prasho, me gjithë se trastar të vendit po përpijen në përçajnë. Degje fashizmit, shok. Fronti ynë nacional shërimtar po forcohet dita disë. Ushtria kuqe po i dërmon hordhite i klerit. Fashizmi i ka orë të numëruar, shok. Dhe nuk është lagë dita kur ne do t'jemi të lirë. Mirë po armiku dhe trastarët duhet të dridhen. Ta ndjejnë forcën e bashkimit tonë. Prandaj, Komiteti Qendror i Partisë Sonë Komuniste ka vendosur që në të njëjtën ditë dhe orë të hidhen erë urat, depot dhe të priten telat e telefonit në të katër anët e Shqipërisë. E drejtë! Qitësi, qitësi, Vasilis po këmdonë me. Mërë sinjori, shumë pak parem kini dhanë. Mollë të mija bajnë ma shtrejnë të do. Tim ke dhanë pak. Mos do të thu se këto mollë janë të Evës që kini u Adamin. Mos su kurseni për ushtrinë e duqës. Po bajnë ma shumë mërë dhanë. Mos su kurseni, të pëshitni mollën ushtrisë e duqës. Mos su kurseni. Vasil, italianët po i grumbullojnë të gjitha frutat. Faleminderit, shpres. Signor Tenente, urnoni, urnoni, signor Tenente, molt mira, signor Tenente. Qike këto mollë shu stronco? Po, këto janë shumë aromatike, signor Tenente. Questa sì che aromatica. Che bella signorina. Signor, io lutem, provojni, provojni, signor Tenente, janë shumë të mira, janë shumë të mira. Signor Tenente. Moj pëllëte qëmri në kafase, moj pëllëte qëmri në kafase. Vasilis jaha qeni Shkopin, eh? Atere shok, nesër më ora 10 të mbremjes, filloj më aksionin. Godzim dhe konspiracion të plotë. Arben, kimeni, është eksploziv i fuqishëm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Arben, nëma, unë për do s'jelë, shpia i me shparesik. Po, babaj. Aj nuk t'i kje? Mirë, më thërra plot nërën 10, ne do të paresim. Nërën 10. Me të vagabondi! Po të kam thënë në 100.000 herë, mos të takosh me me te! Tu, qëfar ke mene? Arbenin e dua. Qëfar? E dua! E dua! Dhe! Po këtë, qëfar i ke? Qëfar i ke këto? Mos u afro! Qëfar i ke këto, po themë? Apë të derën!
të ngordhësh. A, që në keni ju, mi këtë dashë, futë më, futë. Po që ka ndodhë, keni manu i rejtë, keqë? A, zotë i shërif, Allah u po më dënonë për me katët e mija, zotë i shërif, i me bi, vajza i me e vetën. Dana, që ka ndodhë? Djalli vetë ka shtë ndorë, zotë i shërif. A, ishë komunistë, komunistë kërë me kokë, zotë i shërif, urdëro. Ja, urdo, shikoni, ja. Ky është ekspozit i të mërshëm. Qëfar? I të mërshëm. Zana, bje ime, zotë i shërif, zotë i shërif. Mos u shqetësoni, zotë i Abbas. Neve do të animojmë vajzën tuaj, edhe do të shkëputim shpet nga thojnë të komunistëve. Tani shkoni në shpi edhe qëtësojnë, shkoni. Të falimderit, të falimderit, zotë i shërif. Të falimderit shumë, zotë i shërif, të falimderit. Ju me italianët duhet i keni punët mirë. Telefononi, në polici. Arben! Që për zanë? Pse u bënua? Sa është ora? Ku e ke pëshur eksplozivin? Ty po të pyes, që bere? Ku është eksplozivi po të tem? Shife, më në fund atë! U bë flamur në luftën për lirinë. Kushtrimi zjarrt fluturoi mbi valët e detit, mbi krahët e erës. Gjumuan Korça dhe Gjirokastra, u ngritën Herati dhe Elbasani, krisi pushka në shkodrën e moçme. U hodh në luftë e tërë Shqipëria, për gjakun, për lotët e nënave, për të ardhmen. Shoh, komandant! Njësit i trivet qytetit për turnat e tua.
Mashallah, Pashiko. Që kur luftojnë gratë zbashkut me burë? Qysh nga koha Skënderbeu, çoko komandant. Mos vallë ne nuk e kemi atë drejtë që të vdesim bashkë me burrat për liri? Zërgjie? Unë jam Vasili që s'ma haqeni Shkopin. Ta ma më simdasëm. Provo po deshë të luftosh me italianët. Ti ikë në shpi. Nuk ikë. Si? Nuk ikë. Unë nuk mundë me qukka qilimi. Lësha zë gjithë ti mund në italianët. Unë sigurë që o komandant se ata do të bëhen partizan të mirë. Ti më siguron? Po ti vetë, së ti të bëshë. Shok! Neve në apret, një jet e vështir dhe rezikshme. Të doptit nuk në aduhen. Të pik e gjaku ton, i përket femeleut, dhe ke fashizmit. Një papulli! Ti, do të flasësh apo jo? Pse nuk flet ti? Jam shqiptare. Të rritim të jatin këtu. Do t'ja bazë, këshiloj një bëjën tuaj. I thoni asaj që të tragoj të gjithë të vërtetën, është në interesin e saj. Për ndryshe, do t'a bëjmë neve që të tragoj të vërtetën. Zanë, bi, më falë, Zanë, Zanë, më falë, bi. Nuk banë, greu. Më falë, bi. Shporë në këtë plakë, ma tu. Zanë, Zanë. Zana! O, ma kua qëtë, njëri! Oj, qëtë! Zana! Ta shti të bëjun të flasë shti. Ku është Arbeni? Dhe duam që Shqipëria të jetë e lirë, e lumtur dhe e gëzuar. Po ju të balit komtar, që kërkoni? Edhe ne duham lirinë e Shqipërisë, por ne nuk duham të vritimi dhe të coptohemi me këtë. Ju dini mirë, se dasëm pa mishë të ska. Neve, zoti komisar, nuk duham të etim këmbës bathur, mi gjemba. Po, me qizme tuaja, të bëhen këmbë të coptu. Pa ku shajerë, do t'u asel dirin. Fashistët! Nadërisht, dore që s'kapshohat pufet. Këto janë shpifje, neve bali komtar. Njaft me dhafe. Sot e ka fjallin kjo. A do t'vini që luftoni kundër italianëve, apo jo? Po. Mirë atëherë.
Professor, kemi luft. Мир се двинь. Са што? Зире на джепи се кам дуарте зенат. Дете кам кујте нга комисари пар. Ембай пр кохте вештира. Petoj. Shajnje mirë. Afrohuni bre shkaxhi, afrohuni. Signor Generale, banditët kanë zënë pozitët forta. Palavra. Ushtarët e mi mund t'i varin ato, duke kënuar. Muzika! Bravi! Non ce n'è nessuna, non ce n'è nessuna, credi a me. Hanno questa manco a tutti voi, mi soccorrono. Ti lenta frohe, e non sa. Con così trementi, sono come il fuoco nel mio cuore. Yeah! Bruna come te, non ce l'è nessuna, non ce l'è nessuna, credi a... Autoblinda! E Vasilij, c'è sta haceni shkopi, apena i gustit me cashke bikokës. Si unan shoku, komandant! Si. Ata i lejuan të mirë zinë të kalojnë për mesures. Si. Jemi të rrethuar rapo. Ashme! Thank you.
barın deyim da kemi keç. Yukur damar emniyim in tani. Onda çıkıp şartalara yıl şartarın kım. Öşt bol, dört fras. Masuş yetsin. Amico! Amico! Ma dove vai per la Madonna? Che ti posso innamorare ammazza? Shok, vëllezër, italian ka rrethuar partizant. Ata po vriten, rrëmbeni armët dhe të shkojmë në ndihmë bijve tuaj. Ne nuk do t'i ndihmojmë komunistët. Ata janë të shitur. Ata duan që ne të digjemi dhe të përvëlojemi. Ne nuk kemi asnjë lidhje me ju. Balist i flishur. Ty nuk lidha zje me komunistet. Ata jenë vlezri tanë. Qparru! Vlezër! Duvemi në mim partizanëve! Duvemi! Duvemi! Në prijar ben! Pas me një shok! Provalo! Kjeve gazeteve, urgjentisht. Starni prit e lefdishëm, Cezarit dhe Pompejt, shkatruen krejtësisht gjithë legionet komunisten qëveri. Petro! Pishek! Pishek, të mbaruan! Shqmejnë akoma. Me gurë djema! Profitore, zati generali.
Ma segni! Avanti! Per fora! Urrà! Po fashista të thujen. Pse nuk e shkrehe njëherë? Unë nuk pres urdra prej teje. Kur të vinë koha, edhe ne do të zbrazim. Niko! Pa e ja këtu. A shef se cilin ke për para. E shora po. Po ti s'ke sy o Niko. Shom me zemër shom komandante. Shoh Gjavitagën, traftarin e Shqipëris. Ashtu është. Gjavitaga po qish. Qfar do t'i thuash? Gati armët, për tjerë! Hapi dyre, hapi!
popullul shqiptar, hap li dyer, do t'i kushje. Komunist! Dria ma në fund është e lirë. Ne kemi ardhur për të sjellë qetësim. Njerëzit e arsyshëm do të përkrahen nga ushtria Rajkut dhe gjithë së bashku duhet të rivendosim qetësim e plot. Të kthejmë nga gabuarit në rrugë të drejtë dhe të shfarosim banditët komunistë. Shpejt, Djema, këtej, shpejt! Ne jemi të sigur, zoti Miller, se tani me përkrahjen e ushtrisë shlirimtare gjermane, në Shqiprinë e shumë vojtur të të vendoset rregulli dhe qetësia. Ne folen e mijëve, mitra thar dhe qiturit zjarë! Terror! Vestim terror! Duhet të dalim me njerë në majë, a je gati? Gati. Dhe me thëmë për ikë? Po. U dhe mbarë mirë. E marë. Po të leja mërë netë vajzë të. Më ki kujtesë. Mos u brime rakë, Gjabas. Çdo gjë do të kaloj për bukurinë. Shkojmë,
Cemal, de dişt merezik, bu doka German. Mă mirtă presim miergulă. Eu, Giagio, eu. Rabă la pres, ai ca și un nevoi păroară. Zan! A șeh drid? Și cui? Ani eroi germane. Sta bem tăși, comunist. Schemi si tărichemi. Duet luftoim. Hidu. Io. Hidu. Tudroi. Germane. Mă subai, mărăc. Greu. Simt făcuită frescă, bucurie. Ti partizani za te obrvetan. Under banditve ka vetëm një mjet. Fire! Tu banën dhe mire, kryetari këshill, ashti maskara za te obrvetan. Good, good. Fire! Ke mirë. Già vi trago! Già vi trago! Le caerie andò dei miei partizani plagoso! Partizani! Qualche fiero partizani! Tu
skas, njeri. Unë të vetëm e të mi vi. Ta bastisim e shtëpin? Ska nevoj. Ajo do ta tregoj vetë. Oj. Do të tregosh apo jo? Ashtu, eh? Atëhere vajzën s'ke për t'a parë më kur. Erni! Ata ik. Ku është bukuria? Gjerman-fashiste, ngopur e armatosur gjerë në vënd, filloi ofensivën e dimrit kundër ushtrisë nacional-shërimtare. Partizanët u të hoqë në mare, fushëtarët lanë polet e tyre të lashta. Një flako gruzez pulloi tokën antare. Deri sa t'kallon gjithë refugjat. Vasili do t'i bëj. Ai nuk largon. Shpres. Jepja komisarit. Nuk shkoj, do t'rim e ty. Pandenja partizanet vërtet, ku se ti qënë këtë qupk? Shko shpres! Shko! Lam të mirë. Atë dhe e shok. Vasilit. Është për ty shpres. Bao. Bao.
Shiko. Shiko, shoqe, që si po qeshi. Zana! Ramiz, ti ke zëtë bukur. Ti di që partizanë marim forësat të reja kur këndoj. Jepi. Bashkoj o shok me nën qeta, malit nal të shkojnë për tjetë, dhe atje o shok kemi poletë, ne shqipo një partizan, dhe atje o shok kemi poletë. Shoku që bët, shoku që bët! Hedreç, shoku Kemal, kam kapur një konsulant. Konsultant? Jam alati juaj. Jam koloneli ushtrisë madhëristi të Britanisë, Sir Perkins. Dokumentet e mi e kam në këpuc. Demir, nxiri dokumentat e Sir Perkinsit. Demir, zgjidhi duart konsultantit për çështje ushtarako-strategjike, Sir Perkins. Kemali, antar i shtabit përgjithshëm të ushtrisë nacional çlirimtare. Dhe akoma këndojnë. Hirë dhe në sul! Trupat alpine! Pashini që rasion nuk kam vetë. Si duroni, uri, vojtët mëdhaja dhe ju vini rotu. Dhe se ku vini s'dijet. Pse nuk dijet? Do të bashkojemi me forcat tona. Do të bashkojemi dhe do të bëhemi armat. E qëfar armate? Mi digjoni këshillat më në fund. Për cilin njërzit për në fsha, punës t'i vijen kurse ju prisni aleatët. Të shpërndash forcat do të thot t'i dorëzosh armik. Ju këtë e propozoni si këshiltari komandës aleate, apo si një njeri që nuk e duron do të lodhin? A, zoti antar i shtabit, mjaft folët me këtë tonë. Ne jemi vetëm këtu,
A thua juve me ka që eksperiencë të mos e kuptoni. Për mua në fund fundit, është njësoj, unë për juve me ndoj tani. Vajti dhe pune juaj, para ju shve projnë njësitet të regull të alpine ku do. S'ndodhe mrekulli. Dorzoni. Ashtu? Ju e dini mirë gjuhën tonë. Por ju nuk e njëni mirë shqiptarët serë. Shqiptari kur nuk e lëshon armët. Pra me që ju, s'kini qef të dëgjoni vretjet dhe mendimet që po them, a heret do të vendos që të veproj që i më thot arsyeja ime. Atëhere, ju doni të dorëzojni? Më mirë të jesh një korbi gjallë, se shkipon një ngordur. Mirë. Atëhere shkruani këtu se dorëzojni me dëshirën tuaj. E ç'duhet kjo? Që të mos na akuzojnë në Londër për pabesi. Në shkruani, zoti Aleat. Juve që ngeni diplomat? Por autorizim s'kam të firmoj këtë dokument. Edhe unë nuk jam i autorizuar të lejoj të dorëzojni pa një dokument të tillë. Strapo! Tjema, qedoni edhe njëherë. Akoma të gjënë, rapua, akoma jetonë. Rapo, si kështu? Brava, Qemal. Sa rritat luftoj, qërë fund. Do të arishë, Rapo. Do të arishë. Jo, vekja po mësidhet për qarkë. Para vdekjes në tiru duhet thot t'i shka, por unë nuk mundem. Folti për mua, Qemal. Mirë, Rapo. Flasun për ty. Unë rapua. Isha një fshatar plak dhe i barër. E donja të dhe unë. I donja malit. Fushat. Djelin. Zoj që fëtëroj në qjellë. I do një njerëzit e shtëpis. Fëmijt. Ashtu është. Ashtu. La shtëpije ka të ndi dhe rëmbeva pushkën për të shliruar Shqiprin nga rëmijt. Luftava sa munda. Luftova me nderi, kras ju shoktemi të luftës. Parja që edhe, armit më vranë, pashtë shpejt, më shpejt. Armit më vranë, por ata nuk e vranë do të tokën tonë lamtare. Më mëntime Shqipëri, ajo do të rojë. Samalit! Falem dirit. Falem dirit, Qemal. Kaq, isha për të vajnë. Në nëshkrova dokumentin.
Më lejoni të largohem. Ik. Largo! Arben. E di qafën e Shqiponjave? E di. Për të marrë kratë Gjermanëve duhet kaluar kjo qafë. Mirë. Deri më sot askush nuk e ka kaluar në dimër. Ty të duhet të ka përgjesh brenda një dite dhe një nate. Mirë. Me të marrë kratë Gjermanëve, ne do sulmojmë me njerë, kjartë? Kjartë. Kush do të vi me mua? Më të fortët. Më të rimat. Më të vendosurit. Ty bashk. Jo. Merë me dhe mua, basi nuk dhjetë që fa në gjithë. Eshtë, ti e shqiptare zanë, të rimat vdesin vetëm njerë. Nuk mund. Unë ja. Lapë të mirë, zanë. Kuar qof të lukë johën? Që male të latashme. Thonë se në këto male dikur ka luftuar me Turqit një farë Skënderbeu, apo jo? Drejtje e di. Johën, a nuk të kujton kjo vend Rusin? Eshtë, Bajker. Sa herë që e kujtoj, mornica më kaloj në trup. Po shukir zotit, Rusët janë larkë dhe Shqiptarët i kemi në darë. Nesë rua të regojnë qetin. Oh,
bomba de Doris. Gati. Da sulm shok. Të ashprat operacionit e dimrit, ushtria nacional shlimtare u rrit, u forcua dhe u çelnikos. Qetat u kthyen në batalione, nga batalionet u formuan brigadat, nga brigada divizione. Partia komuniste që u ngrit si mur për popullin e vet, e krijoi ushtrin nga populli, mori në duart e saj fatet e atdheut dhe i lidhi për jetë me ato të vendit sovjet. Akoma kanë mbetur hitlerianë në tokën shqiptare. Lufta akoma nuk ka mbaruar.
Forțe germane! Și comandă forțele tramatoase sovietice, major Andreev. Здравствуйте, товарищи. Равт башкими совєтик! Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Приказ Верховного Главнокомандующего! Москва-флит. Mosca pret fjallën tuaj. Vini re. Vini re.
Ju flet Shqipëria lir. Ju flet Shqipëria lir. I kam martuar një herë. E, shif i bukur, e? Kurse mua dhe plake si me po na bilë dhe m'palet. My greetings to brave Albanian soldiers. I ngarkuar nga komanda aleate, generali përshëndet ushtarët Trima, shqiptar. Me sa më kujtohet, kolonel Perkins nuk ka nevojë për përkthyes. Oho. Që ngeni për general. Në luftë ka shumë raste që të ngjitesh majave të shërbimit. Zoti antar i shtabit përgjithshëm. Kështu pra. Ja dhe komanda aleate vendosi të vijë në ndim. Në ndim? Kur ne kishim vështirë, ju nuk na keni përkrahur, sir. Kurse tash ne do ta shpartallojmë armikun vet. Kështu është! Ashtu! Ju na ofroni shpatën tuaj. Por historia e hidhur e popullit ton na ka mësuar se prapa shpatës fshihet sundimi. Dhe ne nuk duam sundim të huaj. Sir Perkins. E çfarë doni juve? Ne duam që ushtarët tuaj të kthehen me njerë në anijet e tyre dhe të largojnë nga ujrat territoriale të Shqipërisë. Në rast se bëni edhe një hap më tepër, atëherë unë i autorizuar nga shtabi i përgjithshëm i ushtrisë nacionale shqiptare, do t'ja urdhër të hapet zjarr. Ky nuk është një qëndrim i drejtë nga ana e juaj. Unë për vete time, sir, do të mendoja më mirë. Mos harroni, sir. Se Shqipëria nuk është më vetëm.
Ne tani bemi 201 milion. Ashtu, mirë pra zoti komisar, ndërsa unë mendoj se përsëri do takojmë. Mendoni, më mirë ti jesh korbi gjallë, se sa një shqiponje në gordo. Desant, nani!